Si zot i Fylik Bashi fjala. Po, po, merrni sa minuta done, zoti Koreshi, urdhro. Tani, zonja kryetare, realisht kjo ka rëndësi për gjithë ne, për derisa kemi kërkuar që të vi kryetari bashkisë që andej dhe unë bashkojmë zotit Sula, por ngelet me dëgjuar gjithë kolegët për ta vendosur, por jam dakord me mendimin e zotit Sula, sepse realisht pikë së pari të gjithë organet e tjera duhet marrin vesh se kush drejton. Pra fillon që atje se problemi nuk është me policinë apo të fillojë nga mbrapa, po fillon nga përpara, nga shkaku është, pastaj tjerët janë pasojë e shkakut të bashkisë. Kështu që duhet ftohet kryetari bashkisë dhe unë në kërkesë kam sugjerim për të shtuar një pikë atje, që të bëhet dhe një shembull i kryetarit bashkisë. Po të ishte prishur atje kryetari bashkisë shtëpia vetë, do ishte sot tuaj? Zdo apo s'do ishte sot këtu? Se nëse ka burrni që thotë që i ka prej hekri, le të vi këtu. Ndryshe po i pati rreke fiku pastaj. Lutem, ruani etikën, zoti Koreshi nuk është gjuhë për në komision kjo. Zoti Nalbati. Faleminderit zonja kryetare. Unë për i vërtetës nuk do të flas si deputet, po do të flas si ish kryetar bashkisë.